Përjetimet e ti personale, zgjodhje që ti bëj pjesë të artit. E gjitha filloj me një fotografi për të bërë më pas një projekt i madhe cili do zinë të vend në njërën nga ngjarjet më të mëdha kulturore. Është ky Alban Muja, i cili jetësoj pavionin kombëtar të Kosovës në edicionin e 58 të Bienalës së Venedikut. Ai paraqiti një video instalim përmes të cilit eksploroi kujtimet personale dhe kolektive të luftës në Kosovë të vitit 1998-1999. Me emrin Family Album, e që në Shqip do të thot albumi familjar, ai kthehet 20 vite më parë, kur kosovarët po kërkonin për të gjetur një mënyrë mbijetese. Hapja pavionit të Kosovës mbërtheu shumë emocione për vet Albanin. Falënderit që keni ardhur. Sri më fol shumë, na me shumicën na pa që jemi mbrapa. Shpresoj që kena provu mi sill diçka, jo është me tregun realitet të Kosovës. Të kaluam po sodet, shpresoj që kena mri me i justifiku taksa pagus e Kosovës që kam pagu për ta. Si pikë referuese të këtij projekti, Muja kishte refugjatët. E disa fotografi të cilat më vonë u zbërthyen nga vetë personazhet. Fotografia nënës nga Kosova me foshnjë në duar u pa gjithandej nëpër mediat më menam nëpër botë dhe nëna Sherife Luta me vajzën e saj u shëndrua në simbol të luftës dhe sakrificës. E njohur është edhe fotografia babait të përlotur, që mban në duar fotografitë e dy fëmijëve të tij, për të cilin nuk dinte sa janë gjallë, dhe ajo djaloshit me stelave të hekur të cilin e parnin familjarët nga njëra anë e në tjetrën. Sot, këta personazh të rritur kujtojnë rrethanat e fotografive të tyre dhe reflektojnë në ndikimin që imazhet patën në media. Por Muja piknisje të projektit artistik ka pasur një fotografi të vetës si refugjat, në të cilën shihet në afërsi të ish kryeministrit spanjoll José María Aznar. Ka fillu gjithçka prej një fotografie teme familare ku unë shihem në një kamp refugjatësh bashkë me në atë kohë kryeministrin e Spanjës cili vjen me vizitu kampin spanjoll, njëkohësisht edhe familjen teme dhe babin tem që është i sashtë e liru prej burgut. Pastaj kemi vendu që është mirë me hulumtu këtë temë dhe kemi gjetë disa imazhe dhe njohura ikonike të asaj kohe, fotoreporterëve të njohur, ku ne i kemi pyetë, kemi marrë drejtat dhe kemi sjellë personazhet e asaj kohe në fotografi, po vetëm fëmijët, 6 muaj dhe në 7 ditë sa kanë qenë, me armë të tregu, me një farë mënyrë me spjegu apo describe imazhet që kanë qenë të asaj kohe. Duke të tregu këto imazha, kanë tregu edhe pak a shumë realitetit që kanë ndodhë të qenë në pjesë e refugjat, në konvoj të refugjat dhe të qenë të refugjat, me dhe si tilë, ne i kemi sjellë këto tri historje që pak a shumë sjellin një farë mënyre, jo vetëm historit të tyre, po përgjithësi historien e neve si kosovarë që kemi prirë të luftën në 1999. Ekipa ishte ngazëlluar për punën, ndërkaq pjesëmarrësit e gjenin veten në përjetimet e personazheve të videoinstalimit. Kuratori pavionit të Kosovës ishte Vincent Honore, ai thot se bashkëpunimi me Albanin ishte një përvoj e bukur për të. It had been a fantastic pleasure, I must say. Ishte një kënaqësi e madhe për mua të punoj me Albanin. Është një djalë shumë i mirë, shumë i mençur dhe e kam pasur të lehtë të punoj me të. Po ashtu mendoj që albumi familjar do të pritet shumë mirë nga audienca, sepse flet shumë për fotografinë dhe se si ajo ndikon tek ne. Arta Agani, komisionerja pavionit, tregon se çka bën të veçantë albumin familjar nga të tjerët. Po se cili prej pavilioneve ka qenë unik në mënyrën e vetë, unë mendoj se kjo, se cila prej tyre normale ka pas edhe historien personale të artistit, si Flaka Haliti, si Petrit Halilaj, ashtu edhe si Slej Gjafa, ku edhe unë kam qenë, dhe më thënë, kuratore e pavilionit. Albani e ka, dësot, rruga ka shkon Albani, është e tillë që
e siguron një relacion personal me me njerëz të cilët janë dëshmitar të një gjë, do thot në këtë rast 20 vjet pas përfundimit të luftës, ai e ka trajtuar këtë temë, e cila është shumë e veçantë dhe që e ka kapur momentin në të cilin riaktualizohen disa gjëra dhe disa storie, të cilat ndoshta një kohë nuk kanë qenë edhe shumë aktuale. Më mendoj se ai individualiteti i këtyre personazheve të Albanit e bën Albanin si artist shumë veçantë. Për të parë punën e Albanit erdhën shumë njerëz nga Kosova, madje edhe politikanët kosovar, të cilët e uruan për punën. Është rasti i veçantë të marrim sot pjesë, por në të njëjtën kohë edhe ta konfirmojmë mbështetjen tonë për gjithë këtë komunitet të madh të artistëve, sot me punën e tyre të shkëlqyeshme, në mënyrën më të mirë të mundshme janë duke promovuar Kosovën. Ne fuqishëm si ministri e kemi mbështetur edhe këtë vit këtë pjesëmarrje të artistëve tanë veçanërisht të Albanit e të artës të cilët e kanë bërë një punë të mrekullueshme për me pas një paraqitje dinitoze Kosova në këtë bienale dhe prezenca e vetë presidentit sot të tregon edhe për edhe nivelin organizativ po dhe rëndësinë e Kosovës në këtë bienale. Krye Kuvendari ndonë se ishte i lumtur që Kosova sërish po merrte pjesë në këtë ngjarje të madhe kulturore. Megjithatë, ai kishte një vërejtje të vogël për ministrin Gashi. Albania është ky, për ata si nuk e dinë, është refugjat, së bashku me ish-kryeministrin spanjoll. Do të thotë kjo është një copë të realitetit tonë. Ju gjithë e dini veç vetëm dy dekada me herët nuk kemi qenë. Unë falenderoj Albanin se ka sjellë këtë pjesë realitetit vetë jetësorë, e ka sjellë këtë pjesë të realitetit të kombi tonë si kemi kaluar. Falenderoj edhe kuratorët cilët ne kanë dimu, falenderoj ministrin, ka bërë një punë të jashtë zakonshme. Herën tjetër e ka një kritikë të vogël, ben jo i vogël minister, duhet me pas ben pak ma shumë për faktin, se ka nevoj Kosova më zgjeru edhe ma shumë. E pavionin e Kosovës ndërroi edhe presidenti i Bienales së Venedikut, Paolo Barata. Ai tha se është ndërr që në mesin e shteteve që marrin pjesë është edhe Kosova. Është shumë mirë kur shtetet e reja marrin pjesë në Bienale, pasi kjo kupton që ata po besojnë në atë që ne po bëjmë. Të ardhurit në Bienale nën kupton një gjë të vetme e ajo është se ne dëshirojmë që të bisedojmë për mes artit dhe jemi gati që ta bëjmë këtë, jemi gati që të pranojmë sfidën. Edhe pse për pavionin e Kosovës ishte rezervuar një vend i vogël, ajo stërmbush me vizitor dhe la për shtypje të bukura për ta. Me Albanin, Albani me të vërtet si vjet na ka bë gjithë të mburemi me punën e tij. Albani është një artist që një ndër artistë të parë që faktikisht bën art konceptual, edhe puna e tij këtu mendoj që kjo tema e luftës pak është konsumusi shumë, po vepra e Albanit, sot që u hap në këtë pavion të Kosovës, ishte një prezenca brendit atësej vepre, ishte një madhështi shumë e madhe. Mendoj që është ideja jashtëzakonshme edhe mendoj që është njëra për ideve më të mira këto. Albumi familjar u vlerësua nga shumë njerëz të artit, ndërta dhe vefaqja Artsi, e cila vlerësoi në mesin e 10 më të mirëve të Bienalës së si vjetme të Venecias.